Jemi në këtë pjesë të tretë emisionit me Dhurat Athanasin, blogere ushqimi mund ta quajmë. Unë thash pak çfarë që do doja të quaj antropologe. Po ti nuk shqetëson asnjë titull që jam. Un lind gazetare dhe për vite të ra kam punuar si punonjëse zhvillimi. Një koncept i ri tashmë, po thjesht në zyrat e Kombeve të Bashkuara për programet për zhvillim. Vitet e fundit, mbas jam kthyer se kam qenë jashtë shtetit për një periudhë gjatë kohore, vitet e fundit thash këto 7 vite, jam marr krye këput me zhvillim rural, me zhvillimin e fshatrave dhe gatimi është një ndër pasionet e mia të voglis. Shumë kush ka këto pasione, unë nuk e pyeta Renaton, e kemi nga gjyshet tona. Ajo të gjyshe që sot kanë gatuar në shesh. Ti ishe sot e pazariri? Unë isha sot, pa tjetër. E ndoqe aktivitetin? E ndoqe një pjesë saktuar, pasa u detyrovat se do të vija këtu. Aktiviteti vazhdon akoma, e përfundon një ndër shefet, se shef duket fjale madhe, po është një vajzë e cila po thyen tabut e botës maskile, botës maskullore të zonë, të kësaj, gjithmonë kanë gatuar nënët, gjithmonë kanë gatuar gratë, nuk është dhënë asnjëherë merita. Dhe guzhina është vendi më maskilist që ekziston sot. Duhet i thyem këto tabu. Kështu që ka mundësi se këto diskutojmë shpesh. Atëre, unë flas për halin e përditshëm kur e nisam. Me gjithë shefat që kam shok e mi që i dua shumë, këtu vim dhe hahemi dhe unë kam bërë dhe një shkrim për këtë, sepse shkruaj për gjithë kulinarinë përgjithësi, që si gratë gjithmonë janë lënë në skalion të dytë, as në të parin. Po në skalion të dytë, sepse dilte garsoni, shefi, që në kohën e Henrit, kur tavolinat e mëdha të mbretërve të Francës dilnin burrat, nuk ka qenë kuzhina vendi për gratë në kuptimin që të dilnin, po kush gatuan të mbrapa sallave, ku dilte Henri me gjithë dukët apo nobiltarët e Francës, Anglisë, ishin gjithë gra që punonin. Një pjesë ka qenë burra, sepse përpara, flasim për Francën e 800-s, flasim për Anglinë e 700-s, etj., për Italinë ashtu, në përgjithësi ky profesion ka qenë i burrave. Shumë vonë kanë ardhur gratë në këtë profesion dhe mereshin nga qilanin dyshemet e deri kur gatuanin ato pjata që gatueshin në përshpi, etj. Kështu që mbeti profesioni meshkujve. Dhe kjo grua shefe guzhine shqiptare që ishte sot në pazar të ri? Etjana Osmanzeza, unë nuk e arrita të takoj, unë jem virtualisht me Etjanën, është shefe në një ndër restorantet më të mira të Italisë me dy e Michelin, u çudita që kishte 16 e Michelin, po 2 e Michelin, që ndodhet në Firenze, quhet Gurdulu, ish nxënëse e René Redzepit, është e jashtëzakonshme, është nga Berati, dhe pjata që ajo do sjell sot është qumështori, me petë, e sjell në një mënyrë të re, në mënyrë më gurme, të jashtëzakonshme, unë nuk do e shoh, po do e shikoj në YouTube. Do doja shumë shpejt prej teje, disa pjata se janë këto diskutimet her pas here që a ka vërtet pjata tradicionale shqiptare që mund t'i quajmë autoktone. Mund të listojmë 5-6 prej tyre? Atëre, guzhina shqiptare, si çdo guzhinë, mos flasim për guzhina konsistente dhe me peshat rënda, kur i thonë si ajo italiane, franceze, kineze të tjerë. Guzhina shqiptare është influencuar shumë nga guzhina otomane, jo turke, otomane, dhe pa tjetër ka në bazë të saj shumë gatesa të trashguara nga jo guzhinë, por mos haroni, është otomane, si që kemi dhënë, perandorisë otomane i kemi dhënë dhe gatime. Unë jam shumë e dyshim, po punoj shumë fort me shumë historian, për të nxjerrë dhe sheqerparen dhe shëndetlinë. Shëndetlia mendohet që tjetë shqiptare, por sheqerparja e kanë quar sherlint, mendohet, sherlint është një kast, që ndodhen përgjithsinë në zonën e Dibërës, Dibërës Madhe dhe Dibërës Vogël, po edhe ande janë bektashi. Mund të kenë quar në Stambol dhe është një dërë sheqer, do të thotë sheqer, pare, lek, këshu që do shumë lek që të bëhet ajo mbëlsirë. Unë jam e bindur që është jam e bindur, po duhet bindet tjerët, që është pa tjetër ëmbëlsirë shqiptare nga zona e Dibërës. Dhe edhe pjatat që u gatuan sot në pazar të ri, për shumbull fërgesa? Fërgesa është sjellë, si që patë dhe në insertin tuaj, fërgesa është sjellë
fërgesa beharore, le themi ajo që bëhet me speca, domate, etjer, është në dy versione. Në versionin original, sepse fërgesa ka shumë Tirana, kush është Tiranës këtu nga publiku, janë dhe fërgesat e bardha, pra çdo gjë me mesme aty e kanë zemrën. Po, patjetër, Shqipëria mesme e gjitha ka disa, po më e njohura është tava e dheut, ajo me të përbrëndshme ose me mish, varet atë që ka pasur. Si thua shqiptari në shpinën e vet, atë e ka përdorur se shqiptari ka qenë shumë ekonomiqar, por edhe fërgesa e beharit ose e verës, më e lehtë, që shikohet rëndom në gjithë restorantet tradicional shqiptar, është sjellë në mënyrë zonja tefta e sollit, sepse me të u hap si mishërimi i gruas shqiptare, i gjyshes, a është bërë rishta gjyshe, por që edhe në memorien tonë kolektive njëhet si zonja që vete në shtëpitë shqiptarëve, hap dyert e shqiptarëve, pas Evgjenia Rizi, të famshme se Evgjenia Rizi, e cila ndodhet sot në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Janë gra që japin ndihmë në atë pyetjen e mëngjesit, në atë hallin e mëngjesit, si do t'ia vëmë emrin drejt kësot. E drejtë, është çike vështirë, është e vështirë. Unë personalisht më pëlqen nuk jap këshilla, nuk e kam qef, sepse kujt japësh këshilla? Nënave tona, gjysheve tona që janë ndoshta edhe ja kanë dalë edhe në ato momente kur s'kishin me tollon, me gjitha aty nuk u jepet këshilla. Ndaj, le të them, atë përvojë që ka pasur gjyshja ime, nëna ime dhe vetun, jam vetë nën, tam në mënyrë stinore. Të konsumojmë produktet tona shqiptare, edhe pse mendohet që shumë produkte shqiptare vjet balta. Unë mendoj një gjë, sot nuk, ne jemi të prekur gjithandej nga, jemi të kërcënuar nga ndotja ambientit, nga problematikat që sill zhvillimi tepruar i madh i shoqërisë, më shumë se ç'duhet. Dhe prandaj kemi krijuar këtë lëvizjen e ngadalt dhe kuzhinën e ngadalt. Po ta me produkte stinore. Po ti të stinës ke hequr një bartë të madhe të pesticideve, të gjërave sepse. Po e drejt, po në fix fare na ka treguar se si bostani bëhet brenda natës. E di. Është shumë e vërtet. Prandaj ne, ju po shikonin për televizore, kemi krijuar komunitetet e ushqimit. Vemi direkt te ai fermeri që është aty që rrit rushin dhe e bën verën në mënyrë natyrale. I kontrollojmë veten, hapin dyert e tyre të si thua, ambienteve të tyre ku punohet. Këtë punë bën Slow Food sot në Shqipëri, Food Revolution, një lëvizje në të cilën unë kam që në 2011 që e drejtoj, me blogun tim, me punën time, lidhje drejt për drejt me fshatarët, marrin edhe të fëmijëve me ta, sepse sot për mua është edukimi mbi të gjitha. Ne nuk njohim tokën tonë, dhe ajo çka unë u them shefave në rolin e një, si thua, bashkullëtare të punës tyre, është të dalin nga kuzhinat e tyre, të dalin dhe të shikojnë realitetet shqiptare për të ndërtuar besimin me fshatarin e vogël. Ai fshatari i vogël dhe të largohen një çik nga këto prodhuesit e mëdhenj nga ushqimi në përkutira e tjerë. Unë jam shumë e bindur që po të ham ushqim dhe kërkesa jon, ajo kërkesë që ne kemi si konsumatorë, ua them të gjitha zonjave që janë këtu anvisa, të mos ham, mos ta kërkojmë ne domate në dimër. Nuk është domatja perim apo dhe frut, se frut quhet. Nuk është perimi i dimrit. Në shtëpitë tona kemi panxharin, kemi lakrën, kemi lakramet, kemi lakrën e kuqe, kemi brokoli, kemi lulelakrën. Sikur këto ti po japin alternativa, preshin, po të gjitha absolutisht. Ti ham në stinët e duhura. Ne kemi bërë në radh part dhuratën më të madhe trupit ton, se fillon nga ne, është shtëpia ku ne jetojmë, është trupi ynë. Dhe dhuratën tjetër ja kemi dhënë tokës son, që është aq e begat, që edhe se si e trajtojmë ne çdo ditë, mënyrën se si e trajtojmë ne, dhe s'ka për ta bërë më ai fermeri, nuk do ketë më kërkesë për domaten të ajë në dimër, apo pjeshkën të ajë në dimër, apo portokallën të ajë në bar. Unë shikoj rëndom në për gjithë baret e Tiranës, po jo vetëm në Tiranë, shtrydhje portokallesh. Portokalli shtrydhur. Pse duhet ta kërkojmë ne portokallin? Asnjë nga ato portokalle nuk t'jep ato që duam ne. Shtrydhni morushin, shtrydhni pjeshkën, shtrydhni gjithë perimet që janë dhe më lirë tani. Pse duhet ham ne portokallin tani? Patjetër sepse me idenë që është jashtë mendjes. Është që e mendon edukimin edhe te konsumatori dhe te ka se çfarë kërkojmë ne. Po fillon çdo gjë nga ne. Unë them që botën sot do ta ndihmojnë, do ta shpëtojnë dy gjëra, të ardhmes. Edukata, me një fjalë edukimi në shkolla që në vogli, sepse ne sot përgatisim liderat, udhëheqësit e të ardhmen, dhe sa më të gjelbërta ti kemi politikat tona në shkolla, sa më të gjelbërta ti kemi mendësit tona, aq më gjelbër do jetë toka jonë nesër. Sepse ata do na udhëheqin, neve jemi kontingjenti i
i pensionistëve nesër, flas nesër në kuptimin kush do na drejtojnë? Do na drejtojnë këta fëmijë që kemi këtu. Dhe po të jenë të gjelbër në mendësi, e gjelbër do të jetë toka nesër, edhe ne do jetojmë dhe më shumë, do jetojmë më mirë, të dalim nga kjo amullia e Tiranës, me fjalë këto gjëra të bëjmë. Të shtunën e kaluar në fundjavë, ke mbajtur si shumë të tjerë, po fjalën tënde në TEDx Tirana. TEDx Tirana, nëse do mund ta thoshim shumë shkurtimisht si shpjegim për teleshikuesin, është një forum që ka lindur në Amerikë. Janë thirur nga liderat më të mëdhenjtë botës, mm-hmm. e deri në personat që influencojnë komunitetet ndryshme, mm-hmm. në fushat e ndryshme. Mm-hmm. Aty ishim 10 folës. Po, ishim me radhe dhe jeta gjara Ulanti. Një adhurim për mua, mm-hmm. e adhurova në mënyrë të jashtëzakonshme. Mm-hmm. Vasien Katro, një djalë kryej apasionuar, mm-hmm. i apasionuar që arrin me punën e ti të ketë studenta më shumë se sa kanë profesorët në universitet, online, është jashtëzakonshëm. Ne u thritëm për të folur dhe për të ndarë eksperiencat tona, si që thash, TED është një format që, si puna e Health's Kitchen, uh-huh. në gjithë botën, po është më gjithandej, është jashtëzakonshëm, mbledh profesionistë në gjitha fushat, unë isha folur për të folur për besimin që duhet kemi në kuzhinën shqiptare, në traditën tonë, në rolin e një, jo më asë një gazetare, asë një drejtuse të programeve të OKB-s, tashmë të një, ashtu si çdo doja unë ta thrisja veten, në rolin e një gastronome, mm-hmm. edhe pse kuptohet gabim roli gastronomes, është një duhet ta kuptojmë? Si duhet ta kuptojmë? Gastronomia është shkenca që studion marrëdhëniet ndërmjet njerëzit, ushqimit dhe shkencave të tjera, ku hynë që nga historia, sepse ushqimi është histori, njeriu i parë kur lindi, kur e çoi dhe mori mollën e parë, dhe kur e gatoi, kur lindi zjari, e ktheu në ushqim. Pra, kreu një akt gastronomik, por gastronomia është dhe histori, mbi të gjitha, është ka flet për luftrat e mëdha që ka bërë njerëzimi, sepse njerëzimi puna luftrat më përpara, vikingët e tjerë i bënin për të marrë gjë të gjallë, për të marrë toka për të mbjelluar. Vikingët zbritën dhe mbritën në Angli, i pari vend që mbritën, për të marrë toka, për të jetuar, se s'kishin ishte borë, ishte akullnaj. Pra ushqimi na ka është prandaj më pëlqen ajo pjesa antropologjisë dhe të zbuloj çfarë ka mbas ushqimit. Po mbi të gjitha është edhe ekonomi, se njerëzit kanë dhënë kripën dhe kanë marrë grurin. Mm-hmm. Është biologji, sepse kur ne mbjellim grurin dhe njerëzit panë që binin farat në tokë, u kryet një akt biologjik. Është biokimi, është biofizik, momenti i gatimit, këthimit, shndrimit, janë procese, pra gjitha këto... A kishe përgatitur fjallën tënde që të mbaje ato 17 minuta dhe tua të arta në TEDx? Asgjë nga ato që kisha përgatitur nuk thashtë diçka tjetër, e cila edhe pse u pëlqyer jashtë mase, thelbi saj është që kuzhina shqiptare po gjen dinjitetin e saj, mm-hmm. me evente të ndryshme që kanë bënë, sepse sot flitet shumë për kuzhinën, gjithandej në çdo orë të ditës flitet, e vërteta duhet mbetet aty. Ne duhet jemi krenar për atë gjë. Në hulumtimet e mia un kam gjetur rreth 130 receta shqiptare. Nuk janë të gjitha autoktone, tava Elbasanit është autoktone, ka lindur në Elbasan. Ballokumi është fërgesa jonë është autoktone. Janë autoktone këto të treja. Tava e krapit Shkodrës është autoktone. Janë gjitha dhe ne duhet jemi krenar dhe kur më shkruajnë njerëzit nga Maja Amerikës, nga Hong Kongu më kanë shkruajtur, ti na bën krenar me këto receta që na nxjerrin, ne duam, më fjalë mallëngjem dhe sot e kësaj dite kur më shkruajnë njerëzit, ja që një pjatë jep dinjitet më shumë se sa shqipon në një anonjer, sepse këto na japin, ja këto gjëra na japin dinjitetin e sikomb. Të shikoj shumë të emocionuar, kur jam emocionuar sepse është traditë nuk do të harojmë kurrë, asnjëherë. Traditë nuk do të thotë vetëm të flasësh për hirin e të shkuarës, traditë është mbash kongjint gjallë për të ndezur të ardhmen. Flakën e së ardhmes. Shumë festa po bëhen tani nëpër fshatra, qoftë në Tiranë apo në qytete të tjera të Shqipërisë. Festa e fërgesës, festa e domates, dhe duket sikur është bërë edhe gati kështu trendi, do ishte fjala do të përdorësh. Magari ta bëjmë trendi, inshallah, të themi se inshallah themi ne shqiptarët, ta bëjmë trendi
që të vënë njerëzit në Vlorë për Kukurecin, të vënë në Dibër për Jufkat, të vënë në Shkodër për Krapin, sepse ku ka më bukur se sa të mblidhemi me një gotë raki, me një gotë verë shqiptare, dhe këto perla që kemi, mos na vej pasaj dhe fiksi herë tjetër të flasi vetëm për gjërat mira. Ja, për këto gjëra, sepse nuk do ketë shtë gjej, sepse po e forcuam këtë gjë, këto pasurit kombiton, këto perlat kombiton, sigurisht që fiksi do flasi vetëm për gjërat bukra. Po, në qofë se ne i kemi sytë vetëm nga të huaj, të presim prodhimet vetëm nga importi, ku me të drejt fiksi gjenë loj-loj pislo që është e gjërash, sigurisht që edhe ata fshatarët apo fermerët do, si tu ashtë, sepse do duan të mbjetojnë, kupton, edhe bëjnë gjëre. Prandaj, edukim, kultur, festat i bëjmë jo vetëm ne i kemi filluar vonë, sepse shumë fshatra Erseka për shëmbull, apo gjithë kur këtheshin emigrantët i bënin këto gjë, po ja tani kanë gjetur produktin më tipik të ati vëndi, Ministria Bujqësis po punon shumë fort në këtë, gjirastin ta falenderoj për këtë gjë, edhe jo sepse kam në gjë, po Ministrin Niko Peleshi, cili ka vënë me një fjalë me gjithë, si thuash atë, dëshirën e vetë që këto festa, atë që bëri në Korç, ta shtri në gjithë Shqipërinë në përmjet Festa e Birrës, ishte një sukses i jashtëzakonshëm, të shtrihet në gjithë Shqipërinë dhe të gjenden të gjitha produktet tipike dhe të sillen ato si perla të atij territori, se vërtet janë edhe historia e atij territori. Jemi në mes të shtatorit, më saktë po e kalojmë mesin e shtatorit, kemi përpara shkoa e Begatis. Koha e Begatis. E të vjelave. Këtu do thosha, cilat janë perimet, çfarë duhet përdori më shumë tani? Tani, unë kam një lloj... Se mua më ka zënë veç më shumë nga gratë që po porosisin fasulet. Fasulet është kohë e fasuleve, blini fasulen trenare, mbajeni mend, trenare Korçës, është fasulja më e mirë, raca autoktone shqiptare. Trenare, fasule trenare. Duke marë fasulen trenare, ata korçarë do e mbjellin më shumë farën. Do e ruajnë farën, kanë për ta mbjellë më shumë, zihet me dy valë. Është e jashtë zakonshme. Ashtë kokër vogël e bardhë. Është mesatare. Fasulen e Dibrës, fasulen e Peshkopis, që është qike vogël, është shumë e mirë. Fasulen qore, kemi disa të ruajtura edhe në bankën e farave shqiptare, fara tona, ka filluar tashmë, më bjen keqë që ka shpet kam filluar edhe frutat e dimrit, kur kam qënë në nevogël, hurma dilte në tetor, në fund tetorit fillim në nëntorit, po gjithsesi kam filluar hurmat e para, kam filluar, jemi akoma në sezonin e kumblave, ka gogja kumbla, kumblat stërgjaqe, ato kumblat, por kemi rushin akoma i cilina shoqëron, kemi procesin e bërjes verës, kemi fillojnë lakrat e para, të gjitha, që janë shumë të mira, janë të mira dhe për fëmijët, panxhari i parë, pra gjithmonë fillojnë lakrat e egra, janë ca lakra e zezë, zona e lezhës, kush është nga lezha, shkodra, e përdorën e gatuajnë edhe me derin ata, e ka në traditën e tyre, është pjatë e vjetër e vlezërve franceskan, cilën ata e ka në ruajtur shumë mirë si pjatë, mund qëhet tashmë pjatë tradicionale shqiptare. Këto, pas taj... Periudha e Begatis, tha dhurata, është për para, besoj do të kemi rast për ndarë pjata gatimet të tjera që nga presin për periudhën e vjeshtës, festa kemi për para. Kani fillon vetëm festa, deri në fund djetorit. Deri në fund për ta finalizuar me vitin e rit. Falenderoj që ishim bashkë dhe të presë ke një ftesë në pesë, ti dhe gjithë të vëjshë në ndoqët. Falenderoj që ishim bashkë dhe të presë ke një ftesë në pesë, ti dhe gjithë të vëjshë në ndoqët.